Mirëmëngjes mbrëmë zonja zotëri, mirë se vini, ky është edicioni qendror i live. Dekriminalizimi dhe reforma në drejtësi është duke shqetësuar vërtet ndërkombëtarët, për këtë arsye në Tiranë zbarkuan dy nga njerëzit që negociuan me spalve politike, dy europarlamentare të Fleckenstein dhe Kukan, dhe patën bisedime të ngjeshura me politikanët shqiptar. Gjatë një konference të përbashkët për shtyp me kryetarin e kuvendit Ilir Meta, ata folën për një reformë të rëndësishme dhe shumë pozitive në drejtësi, ndërkohë që kërkuan që të implementohet edhe procesi i dekriminalizimit, ligji miratuar nga palët politike. Eurodeputetet Knut Fleckenstein dhe Duart Kukan kanë zhvilluar takime me drejtues të lartë shtetëror dhe përfaqësues të politikës. Në një konferencë të përbashkët shtypi me kreun e kuvendit Ilir Meta, ata vlerësuan votimin e ligjit për dekriminalizimin dhe angazhimin e politikës për reformën në drejtësi. How can you really fight corruption? Si mund të luftohet në fakt korrupsioni? Si mund të luftohet krimi i organizuar në rast se nuk kemi një reformë të mirë në drejtësi? Sepse në fund të fundit kjo reformë në drejtësi nuk do të bëhet për të kënaqur zonjën Merkel, apo ndonjë tjetër, por kjo do të bëhet për popullin, pra për qytetarët e Shqipërisë. Duke folur për ligjin e dekriminalizimit, kreu i kuvendit Ilir Meta tha se ligji do të fillojë të aplikohet brenda 2 muajve dhe se vlerësonte shumë konsensusin për miratimin e tij. Ligji tashmë ka hyrë në fuqi dhe së bashku edhe me 4 vendimet e tjera për të cilat kuvendi po punon përsëri në mënyrë konsensuale, do të bëjë mundur që zbatimi i tij të nisë brenda 2 muajsh. Dërsa eurodeputeti Eduard Kukan e vlerësoi vizitën e tij si një vëzhgim për të shikuar pozicionin e palëve lidhur me reformën e drejtësi. Ne kemi ardhur këtu që të dëgjojmë udhëheqësit tuaj, që të dëgjojmë pra se cilat janë pozicionet e tyre, në mënyrë që të përfitojmë që të ndihmojmë për këtë reformë kaq të rëndësishme, në fakt një reformë të domosdoshme, ajo është në mënyrë absolute e domosdoshme, në mënyrë që Shqipëria të ecë përpara në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian. Gjatë vizitës së tyre në Tiranë, eurodeputetët u takuan edhe me kreun e qeverisë Rama dhe liderin e opozitës Basha. E pikërisht ky i fundit dekonspiroi në një farë mënyre edhe tre prej pikave kryesore të agjendës së vizitës në Tiranë të dy zyrtarëve të lartë të Parlamentit Evropian. Dhe gjatë një komenti të shkurtë për gazetarët, Basha shprehu edhe një herë angazhimin e plotë të opozitës për të dhënë konsensus e për ndërtuar një proces të denjë për reformën e drejtësi. Patëm një diskutim shumë të frytshëm dhe detajuar me zotin Fleckenstein dhe me zotin Kukan për situatën politike në Shqipëri, ku unë pata rastin t'i brifoj për tre çështje kryesore, për reformën e drejtësi, për dekriminalizimin dhe për zgjedhjet. Për reformën e drejtësi, përsërit edhe një herë vullnetin e opozitës, për një bashkëpunim të hapur dhe pa kushte me majorancën në frymën e konsensusit politik, për të prodhuar një reformë drejtësi e cila lufton korrupsionin, por pamundson kapjen politike dhe vendosjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve në shërbim të qeverisjes, qeverisë apo të kryeministit aktual apo kushdo qoftë ai. Flasim për drejtësinë përsëri dhe në fakt për një çështje që ne ndeshim për ditë. Çdo herë që shohim seanca gjyqësore nëpërmjet ekranit të televizorit, shohim edhe një kafaz të hekur që është gjithmonë aty. Edhe për njerëz të cilët janë akuzuar thjesht për vjedhjet e energjisë elektrike apo një mësues që ka rrahur një nxënës, deri tek ata që janë akuzuar për vrasje. E në fakt për gjitha rastet ku përdoret kafazi është shkelje plot e një prej neneve kryesore të Konventës për Drejtat e Njerëzit. Ky është një mësues nga Durrësi, që për 25 vjet i ka dhënë dije brezave, e që për një shpullë nxënësi të tij gjykohet brenda këtij kafazi hekuri. Këto janë motrat Kajtazi nga Durrësi, që u larguan nga shtëpia dhe u gjykuan brenda të njëjtit kafaz. Këta të pandehur qëndrojnë në seancë gjyqësore brenda hekurave, njësoj si kriminalët më të rrezikshëm. Me të drejtë ngrihet pyetja: a është e ligjshme kjo? Ky është neni 344 i Kodit të Procedurës Penale. Shihni çfarë citon. I panderi merr pjesë në seancë si person i lirë edhe kur është i paraburgosur. Me përjashtim të rasteve kur duhen marrë masa të domosdoshme për të parandaluar rrezikun e ikjes atë dhunës. Ne biseduam me kreun e shoqatës së avokatëve të Shqipërisë, Sajmir Vishaj, i cili pohon këtë shkelje të ligjit në Shqipëri, e që sipas tij bie ndesh edhe me Konventën e të Drejtave të Njeriut. Të gjitha seancat zhvillohen brenda kafazit. Është shkelje
nënën 324 kodit procedurës penale, i cili shprehet qartë që i pandyri në seancë merr pjesë i lirë. Edhe kur është i paraburgosur, edhe kur është me mas sigurimi arrest në shtëpi, në çdo moment ai duhet i lirë e para njëherë për të siguruar realizuar mbrojtjen e tij dhe të ketë gjitha të drejtat barabarta ashtu si pala kundërshtare që është prokurori. Avokati bashkë me të pandyrin duhet të jenë në të njëjtin pozitë, jo të diskriminohen. Diskriminim në të cilën vetëm këtë lloj gjykate ndodh, ndërsa në gjykatën e apelit civil të gjithë pandërët janë në gjendje të lirë, apo në gjykatën e lartë që nuk marrin pjesë, por nuk ka asnjë kafaz. Në asnjë vend të botës nuk është kafazi, dhe të gjitha çështjet penale zhvillohen në gjendje të lirë, merren masa sigurie nga ana e punësve të policisë, por i pandëri, në cilin gjykohet ose personi i tij në rastet e masave të sigurimit, merr pjesë gjithmonë në gjendje të lirë brenda seancës gjyqësore, i ulur në tavolinë të barabartë me avokatin mbrojtës. Avokati na tregon edhe për përpjekjet që janë bërë për ta ndryshuar këtë praktikë, por pa rezultat. Madje ai thotë se edhe sallat e reja të gjyqeve që ndërtohen e kanë brenda edhe kafazin e hekurit. E sigurisht që duhet reflektuar mbi këtë situatë. Ndërkohë, avokatët kanë protestuar në mënyrën e tyre sot dhe kanë bojkotuar punën në shenjë proteste ndaj ligjit të ri qeverisë që i taton profesionet e lira. Ashtu siç kishin njoftuar, avokatët në të gjithë vendin kanë bojkotuar seanca gjyqësore në ndryshimeve të ligjit për kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Për jashtim kanë bërë vetëm seancat për masat e sigurisë. Në shkodër nga bojkoti, nuk u zhvilluan 105 seanca gjyqësore. Këto akte cenojnë në rand lirit dhe të drejtat kushtetuese dhe ligjore në ushtrimin e profesionit të avokatit. Avokatët në firë bojkotuan rreth 60 çështje civile penale përveç masave të sigurisë. Në kundërshtim të vendimit të Këshillit Ministrave, i cili ka dhënë një vendim të pastudiuar realisht që ka pesëfishuar tarifat e shërbimit, po kështu edhe të kujdesit shëndetësor dhe sigurimit shoqëror. Edhe në Lushnjë, antarët e dhomës avokatisë ndërprerën punën në shenjë proteste ndaj tarifimit të lartë të kontributeve shoqërore dhe shëndetësore. Interesat tona janë interesa kushtetuese, mbrojmë atë të drejtë që ndaj jep ligjit. E njëta situatë ishte edhe në Korçë, ku avokatët shmangën procese gjyqësore në shenjë proteste. Përjashtim nga ky bojkot do bëjnë vetëm gjykimet që janë në të rëndësishme veçantë, siç janë masat e sigurimit, të cilat do zhvillohen normalisht. Edhe në Sarandë, rreth 30 avokatë nuk punën pjesë në proceset hetimore dhe gjyqësore, përveç se për masat e sigurimit. Me këtë vendim të Këshillit të Ministrave që për mendimin tim është antikushtetues, kjo sjell pasojë të drejta mbi këta të vetë punësuar, pra goditet më shqip në thonjësa goditet shtresa e mesme. Që ka të bëjmë me katër fishimin, që profesionet e lira dhe ne si avokat përfshihemi në to, të detyrimit që lindin nga sigurime shoqërore dhe shëndetësore. Vendosja e pagave të referencës nga qeveria për pagën e kontributeve shoqërore dhe shëndetësore ka rritur ndjeshëm tarifën që profesionet e lira duhet të paguajnë, e cila varion në bazë të qyteteve. E kthehemi edhe një herë zhvillime politike. Partia Socialiste mblodhi grupin parlamentar përsëri u përball me çështjen në Blushi, një deklaratë cilën e dha edhe pas mbledhjes vetë protagonisti, pra deputeti socialist i Elbasanit, që tha se në Partinë Socialiste ka financime të dyshimta, ndërkohë pa gjatë fushatës kuptohet, ndërkohë që e cilsoi përsëri Edi Ramën si të paligjshëm kryet partisë. Partia Socialiste zhvilloi sërish një mbledhje me dyert të mbyllura dhe të paparlamentuar. Në fokus të diskutimeve ishin qëndrimet e përsëritura të deputetit Ben Blushi, i cili deklaroi se janë shkelur 30% e neneve të statutit, dhe për këtë ka vënë në dije një asamblen kombëtare nëpërmjet një dokumenti. Statuti i Partisë Socialiste më shkelën në të paktën 30% e neneve. Në rastin kur Partia Socialiste nuk bën zgjedhje dhe demokracia e saj e brendshme është e cënuar në shumë nene. Në rastin kur për 7 vjetësh kryetari ka një mandat jashtë statutor, i legjitim, dhe kur forumet e kësaj partie nuk mblidhen për 3 vjetësh. Këtë dokument e kam bërë ditur grupit, e sigurisht do ta bëj publik edhe për gjithë ju. Këtu nuk merret vesh. Gjysma e anëtarëve të kryesisë janë dhe ministra apo sekretar, mandatet janë papajtueshme. Blushi shkoi edhe më tej, ku tha se partia për tendencën shumë të konsoliduar tashmë të pozitive të ekonomisë shqiptare. Në mbledhjen e sotme të zhvilluar në selinë e Partisë Socialiste, mësohet se kanë raportuar ministrat Arben Ahmetaj, Damian Gjiknuri dhe Ilir Beqaj, në lidhje me disa pakënaqësi të shprehura nga deputetët socialistë.
se më të edhe të shojmë të tjera zhvillime, ka pasur një moment të vështirë për Ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqa, në kohën kur po hynte në ambjendet e ti, duke u vendosur në shenjesen Madein vetëvendosje në Kosovë, ku është sulmuar me vezë këthe nga aktivist partijës tashmë që është Alianca Kuqezi, pa që tashmë është konfirmuar si parti politike, e shohim këtu edhe momentin kur ai në momentin e mbritjes në mëngjes në Ministrinë e Shëndetësisë është goditur me vezë pra makina e tij Touareg, ku edhe për disa momente është mbyllur me momentin kur janë derdhur sipas Aliancës Kuqezi rreth 70 vezë dhe 2 kg domate. E të mëtej, mi një pëtiri interesante që këpër shkuar Ministren e Mbrojtjes Mimi Kodheli dhe Kryetarin e Bashkisë Tiranës, Erjon Veliaj, ka ftuar të rinjë të bënë pjesë e forcave të armatosura. Ju siguroj që aderimin forcat e armatosura, shansi për të pasur rreth 600 të rinjë gjatë këti viti në gjirin tonë, studentët tanë, studiojnë në akademitë më të mira dhe të rëndësishme botërore ushtarake, profilizohen dhe marrin specialitete nga më të rallat, gjë që i bën ata pastaj të pazëvendësueshëm. Kanë mundësi të rriten në gradë, kanë mundësi të trajnohen, edhe mbasi shkollohen, kanë mundësi të kenë shërbim shëndetësor të një mënyrë të veçantë, pra të jenë më të privilegjuar, dhe po kështu më të privilegjuar mund të jenë përsa i përket strehimit apo trajtimit të tyre me gjithçka që në jetën e përditshme kthehet në një problem nëse nuk merr një zgjidhje. Un jam një bir ushtarakësh edhe respekti për uniformën vetëm shtohet nga mënyra se si kanë shkuar reformat në ushtri dhe se si digniteti i forcave të armatosura shqiptare si një forcë antare NATO-s më dëshmohet në çdo thim jashtë vendit ku dëgjoj fjalët më të mira për uniformën tonë. Nuk besoj që ka krenari më të madhe për përfaqësuesit e shtetit tonë. Unë besoj që ky model i mirë, ku pjesët qenit strukturat udhëse të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është gjithmonë më shumë një kriter në të vend tënde, shërbimi ushtarak ose shërbimi ndaj vendit me uniformë, jo vetëm në luftrat e vjetra si Vietnami apo Korea, po edhe në betejat që sot gjithmonë më shumë po bën më të paparashikueshme. Megjithatë, kryetari i bashkisë si bëri thirrje të rinjve të bashkohen në forcat armatosura, por me sa duket duhet të shohë edhe një herë mënyrën se si shpeshherë imponojnë ligjin e bashkisë së Tiranës policët bashkiak. Kamra jonë ka fiksuar një moment debati me tregtar ambulant ku kuptohet qartë se nuk zbatohet ligji njësoj për të gjithë. Këto pamje, ku më shumë se 5 punonjës të policisë bashkiake kanë rrethuar një tregtare ambulante, u fiksuan një ditë më parë. Sipas shitësve ambulant, policia bashkiake, jo vetëm që i ka sekuestruar ato pak produkte bujësore, por shpesh ata kërcënohen edhe me burë. Dje u bë një skandal shumë i madh këtu, kemi pagu 40, 45, si mas venit që kishim. Ato vinë sa herë të doj qefi, na marin malin, na e hedhin me shkelma, na shajnë, na ofendojnë. Dvi polici në shtyrit, kapi malin me kom, to shkel, edhe syrbi nuk e bëk të gjohë. Edhe dëshme kap në qunit me fot mrena. Pse i tha qunit, pse i flet mamit. Më që jemi të moro shefë, që të në fuqë më burë qunin. Gati të i ratë fikë për to këtë rektarëve të gjithë. Mora tensioni, ti u detërua mua shefin e policisë. Se si do di, ja, e kam shalin këtu, po manë që bukë, ma vuri mu këtu. Ku të vetë të jetoj rrugës ja, ku të vetë fëmija im, ma vuri bukë, atë shalin mu këtu. Më kanë morë të pakën më kanë morë 50 me legmanë. A i vje, do të fuqë më burë këtë, në dërgjë e shpetë. Po këta kje kanë gjandarë, jo policë. Të indinjuar, tregtarë shprehen se mungesa një tregu për produktet bujësore është një premtimi pambajtur. Vetë ishte Erjon Veliaj, që kur erdi puna votimeve, ka ardhë këtu ka pa tregun, edhe na ka thonë që do shesim, edhe Erjon Veliaj, vita shofi situatën tonë. Channel One kontaktoj me Bashkinë e Tiranës,
të cilët na kanë bërë me dije se bashkia ka prioritet ndërtimin e tregjeve në kryeqytet dhe licencimin e tregtarëve ambulant, por nuk na ka dhënë asnjë shpjegim se ku do t'i shesin infermerët këto produkte derisa të ndërtohen tregjet. Duhet presin, nuk kanë ç'bëjnë as ata. Ndërkohë do të dalim tani me zhvillimet jashtë hartës zyrtare të Republikës Shqipërisë, do të shkojmë në Republikën tjetër shqiptare, atë të Kosovës, ku ka pasur një iniciativë tjetër të presidentes së Republikës, Hafize Yahya, për të mbledhur liderët politik në përpjekje për i dhënë zgjidhje krizës në Prishtinë. Megjithatë, përsëri palët dolën me qëndrime diametralisht kundërta. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ishte i vetmi përfaqësues i opozitës që mori pjesë në tryezën e mbajtur nga presidentja Yahyaga për zgjidhjen e krizës politike në vend, por gjithashtu i pari që doli nga ky takim. Haradinaj tha për mediat se e vetmja zgjidhje për krizën në Kosovë mbeten zgjedhjet. Kam kërkuar që më njëherë shpërndahet parlamenti dhe vendi shkojnë zgjidhjet parakoshme si e vetmja mundësi me dal nga kriza. Po ashtu kam kërkuar që presidenti të zgjidhet me votë të drejtë për drejtë. Me këtë ardhjën takim, unë e kam shprehur vullnetin tonë të mirë edhe për të ndihmu me dalë nga kriza aktuale. Ndërsa për kryeministrin e vendit, Isa Mustafa, zgjidhja qëndron tek përfundimi i dhunës dhe tek dialogu. Kërkuam që të heqë dorë nga dhuna, sepse me dhunë nuk mund të zgjidhen problemet në Republikën e Kosovës, as me gaz plotësjellës në kuvend dhe as me shishet molotovit dhe me... Qëllimi i tryezës ka qenë zgjidhja e krizës që ka filluar që nga nënshkrimi i marrëveshjes me palën serbe në Bruksel. Megjithatë, edhe pas apeleve të një pasnjëshme të liderëve politik në Kosovë, kjo tryezë nuk ka përfunduar me një marrëveshje që do të sillte zgjidhje të situatës në vend. Dhe flasim tani për tragjedinë e radhës në brigjet greke të emigrantëve që vinë kryesisht nga Siria, të paktën 33 persona u mbytën në ujërat e detit Egje pasi varka me cilin po udhtonin drejt brigjeve greke u fundos. Lajmi bëhet i ditur nga media turke, të cilat njoftojnë se 22 persona humbën jetën në afërsi të ishullit Lesbos të Greqisë, kurse 11 të tjerë janë mbytur në një tjetër incident në jug të Turqisë në afërsi të Dikilisë. Referuar shifrave të këtij viti publikuar nga organizata ndërkombëtare për emigrim, deri në 5 shkurt 375 persona kanë humbur jetën gjatë udhëtimit të tyre drejt vendeve europiane. Rruga e detit nga Turqia në Greqi është më e frekuentuar për emigrantët që lënë luftën në Siri, Afganistan dhe Irak, por duket se po bëhet një rrugë vdekje. Në kohë në Tajvan, vazhdon të rritet numri i viktimave nga tërmeti i fuqishëm që goditi vendin pak ditë më parë, 40 është për momentin shifra, por si pas atyre që janë duke drejtuar operacionet e kërkim shpëtimit, mund të shkojë edhe më shumë. Ka shkuar në të paktën 40 numri i viktimave si pasojë e tërmetit në Tajvan, teksa ekipet e emergjensës kanë arritur të gjenë në jetë persona edhe pas më shumë se 28 orë në rënoja. Një grua u gjetë në rënojat e një pallati në qytetin Tajnan dhe sipas zyrtarëve, ajo ndodhej poshtë trupit të bashkëshortit të vdekur, teksa aty pranë ndodhej i pajete dhe djali i tyre 2 vjeçar. Pak më vonë, një 14 vjeçar është gjetur nga ekipet e emergjencës në rënojat e një ndërtese 6 katëshe, pas 20 orë përpjekjesh nga ekipet e emergjencës. Zhou Li, pas shpëtimit, tha se është shqetësuar për nënën e saj, e cila rezulton ende e humbur. Tërmeti me magnitud 6.7 ball goditi vendin 2 ditë para vitit të ri kinez, teksa mbi 100 persona mendohet se janë ende në rënoja. Në orët e vona të së dielës, zyrtarët tajvanezë thanë se 310 njerëz janë shpëtuar, prej të cilëve mbi 100 janë dërguar në spital për të marrë ndihmën e nevojshme. Vajza 6 muajshe, e cila u gjetë gjallë në rënoja, ndëroi jetë disa orë më pas në spital. Qindra ushtarë janë përfshirë në operacionet e shpëtimit me ndihmën e pajisjeve të teknologjisë lart, që janë Nuhatës dhe Vinça. Ndërkohë, autoritetet po ngrenë qendra për të strehuar të gjithë ata që kanë mbetur pa shtëpitë e tyre. Tajvani është goditur shpesh nga tërmetet, por më i rëndi konsiderohet ai në vitin 1999 me magnitud 7.3 ball, i cili la më shumë se 2000 të vdekur. Cilën tani një ngjarje të pazakontë, të një leopard arriti të dëbërtojë në një shkollë, në ambientet e brendshme të një shkolle në Indi dhe sulmoi një person që ndodhej në afërsitë pishinës së shkollës. 6 veta të tjerë u plagosën pasi tentuan të largonin forcërisht e kafshën nga ambientet e shkollës. 6 persona kanë mbetur të plagosur në tentativë për të kapur një leopard që kishte hyrë në ambientet e një shkolle në Indi.
Leopardi hyri në shkollë në orët e para të së dielës dhe u deshën orët të tëra për ta qetësuar e kapur atë. Kanë qenë kamerat e sigurisë që kanë filmuar momentin kur Leopardi 8 vjeçar kishte dalë nga një pyll pranë zonës dhe kishte hyrë në oborrin e shkollës. Pamje tregonin momentin kur Leopardi kishte sulmuar një person në afërsitë të pishinës. Mes personave të plagosur është një shkencëtar dhe një punonjës pyesh, të cilët u angazhuan për kapjen e kafshës së egër në një operacion që zgjati për rreth 10 orë. Ata u dëmtuan në përpjekje për të rrethuar dhe shqetësuar leopardin, të cilit mësohet se ishte injektuar një lëndë shqetësuese, por duhet të kalonin orë që shqetësuesi të jepte efektin e duhur. Leopardi është dërguar në parkun kombëtar, ndërsa personat e plagosur janë dërguar në spital për të marrë mjekimin për shkak të plagëve që u kishte shkaktuar leopardi. Përveç shkencëtarit dhe rojës së sigurisë, edhe një kameraman punonjës një kanali televiziv u plagos gjatë operacionit dhjetorësh. Hera e fundit që në këtë zonë është parë një leopard, ka qenë në vitin 2012, por raporti tregojnë se në Indi jetojnë rreth 12 deri në 14.000 kafshë të tilla. Kjo shifër rrit rrezikun për strume të ngjashme në ambiente të ndryshme. Një skenë vërtet e frikshme, por edhe spektakolare në llojin e saj. Ne do të kthehemi edhe një herë në vend, tani do të flasim për një tjetër debat që është hapur kohë të fundit mes banorëve të Ishmit dhe Ministrisë së Kulturës për eshtrat e piktorit të madh Ibrahim Kodra. Tani edhe Fondacioni Ibrahim Kodra është përfshirë në diskutim dhe ka dalë në fakt në favor të ministrisë që synon që eshtrat të dërgojë të prehen në kodrat e liçenit artificial. Mbetet pas zgjidhje konflikti mes banorëve të Ishmit dhe Ministrisë së Kulturës për zhvendosjen e eshtrave të piktorit të njohur Ibrahim Kodra në një varr monumental pranë liçenit artificial në Tiranë. Fondacioni Ibrahim Kodra duket se ka dalë në krah të ministrisë, pasi përfaqësuesi i nderit të këtij fondacioni, Jashar Arza, thotë se Kodra duhet të prehet pranë kolozëve të letrave shqipe. Ku është lënë kjo maneti që të varroset Ishëm? Unë nuk e di. Di që është për të varrosur Shqipëri. Aty ku prehen eshat e poetit ton të madh në infrashë, të vëllezërve frashëve, të faikonisës, pra njerëzve të shquar të kombit, vendi i Kodrës me shumë merit është atje. Përmirësimi i të gjithë veprës Kodrës, i imazhit Kodrës, është shumë i madh atje sesa në një vend që është larg qendrës. Sipas tij, përmes ekzekutorit të testamentit të piktorit Fatos Fastliu, është kërkuar rivarosja e eshtrave të piktorit në Tiranë, me qëllim që amaneti i tij të çohet në vend. Testamenti i Kodrës me pak fjalë kupton, ai përjashton çdo lloj të afërmit në testament, çdo lloj të afërmit, çdo lloj kushiri, çdo lloj të afërt ose të largët shpreh saktësisht, domethënë, në italisht natyrisht. Dhe të drejtën dhe detyrimin për figurën, për trashëgiminë e tij dhe gjithë çka ka trashëguar, gjithë çka ka lënë Kodra, ja ka lënë fondacion. Ai thotë se i kupton ndjenjat e banorëve, po sqaron se nuk ekziston një amanet i panteonit Penelit për varrosin Ishëm, por në vendin e tij të origjinës. Ja të besoj se do i bënte nder edhe Ishmit e gjithë Shqipërisë të kishin një tjetër vëmendje, pra pikërisht aty ku prehet sot Ibrahim Kodra, ishte edhe një moment ndoshta edhe për të rrequr vizitorët, jo vetëm në kodrat e liçenit artificial. Megjithatë, ku shteti vendos shteti. E me këtë informacion kemi arë në fund të edicionit qendror të lajmeve, ju kujtoj edhe faqen tonë në internet channelviz1.al ku mund të vazhdoni edhe të klikonit me informacione të tjera. Faleminderit që na ndoqët pas pak në një intervistë, do të jemi me analistin Platon Nesturi, qëndroni me ne.